sigurisë me arrest shtëpie ose një mas më të rënd, po besoj që do të jetë arrest shtëpiak. Kini parasysh që Berisha ka kaluar 97-ën. Ka kaluar 98-ën, pra 12 shtatorin dhe 14 shtatorin, janë situata shumë më të rënda se sa kjo. Ka kaluar shpërbërjen totale të Partisë Demokratike nga 97-a, pra ku i gjithë shteti ra, e gjithë partia u shpërbë nga veriu në ju. Kështu që është njëri temperuar politikisht dhe psikologikisht, natyrisht mosha bënd vetën edhe dua të them që në fakt më duket se ky është dhe fillimi i fundit politik për Sali Berishën. Më vjen keq që duhet ta pranoj këtë gjë. Është fundi i fundit, jo fillimi i fundit. Okej. Okay. Fundi ka qenë 14 maj, nga pikpamja shifrave. Unë po them është fillimi i fundit nga pikpamja edhe politike edhe procedurale. Dua ta lidh këtë edhe me qëndrimin e të ngarkuarit me punë të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ah, okay, se këtu unë doja të ndalesha pak këtu tani. Ditën e djeshme në një intervistë ekskluzive, po. Jo, bëri përshtypje? Jo, mund vijosh. Unë do ndalesha atje pra sa ka të bëjë reagimi edhe Shtetet Bashkuara që thanë ne mendojmë njësoj. Sigurisht që kjo është një koherencë e plot ose lidhje frekuencash në reagim edhe ndaj Zotit Berisha nga SPAK-u, po edhe qëndrimit politik të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për ne, Sali Berisha është një non grata. Mjafton kjo fjali dhe ky është një kapitull i mbyllur. Ne nuk flasim me persona të akuzuar për korrupsion masiv, ishte tekstualisht. Është çështje kohe kur do mbyllet kapitulli politik i Sali Berishës. Me drejtësinë nuk e di se si do të dali, sepse nuk jam orakull ligjor. Nga pikpamja elektorale ka mbaruar. Nga pikpamja elektorale dhe politike. Nuk është garus, po më thoni. Nuk ka më të ardhme. Ky është prandaj thash është fillimi i fundit politik në kontekstin e asaj që Berisha pritet dhe pretendon të promovoj për 2025, se po del si kandidat i arshëm për kryeministër për 2025, apo jo. Tani ku? Andra, se realisht me shtatë bashki. Me atë çka po thot, me atë që po artikulon politikisht. Tash nëse, vazhdo. Domthonë në këtë kontekst po them që sido që të jetë, ai po pretendon që do jetë ai kandidati për ballarën e 2025. Ai ka thënë këtë.